Samiti i liderëve të Bashkimit Evropian në Bruksel u vlerësua si pozitiv nga kryeministri britanik Cameron, që ka paraqitur kushtet e reja për qëndrimin e Britanisë në Union. Këtu përfshihen kufizimi i lëvizjes së lirë dhe planet për të ndërprerë përfitimet për emigrantët për një periudhë 4-vjeçare. No, not at all. You can have jemi në rrugën drejt një marrëveshje. Kemi bërë progres. Ky është një hap i madh përpara drejt një pakti më të mirë për Britaninë. Por ka ende shumë punë për të arritur këtë deri në muajin e shkurt. Cameron, që kërkon në rishikim të traktateve të BE-s, beson në arritjen e një marrëveshje përpara se Britania të mbajë referendumin që do të vendosë për të qëndruar në BE apo për ta braktisur atë. Referendumi do të zhvillohet brenda vitit 2017. Kancelara gjermane Merkel u tha gazetarëve se Gjermania është e përgatitur të marrë në konsiderat ndryshim të traktateve për të patur një marrëveshje me Britaninë. Megjithatë, presidenti francez Hollande u tregua më i kujdesshëm duke thënë se edhe nëse do të ketë ndryshime bazuar në kërkesat e Cameron, rregullat dhe parimet e Bashkimit Evropian duhen respektuar.